As I say, ambassadors not inclined toward one end of the political spectrum or the other. It's important that they retain their objectivity. So that all over the world, people can make their own decisions, but based on reality, not on propaganda. It's a pleasure to talk with you, Robert. Thank you for having me on your fine program. And, stay strong, stay strong. And it gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. So he's a big villain, in my opinion. There's nothing anybody can do about it, but he does hurt a lot of people. A do e ndalonte Trump luftën. Putini po mendonte për një mandat të dytë të Trump. Kishte parë se çfarë kishte thënë Trump për NATO-n, nëse Trump do të niste largimin e SBA-s nga NATO, do të bënte më të lehtë punën për Putin. Dhe se si alfabeti gjuhës shqipe ka qenë gati që në shekullin e 16. Hynje i blindi, ja tango, edhe sot se në tango, edhe shiti thot, unë e kam pa, thot, krytin e Vajkushit, e kishte zanë trau arit. Gjykata e apelit e Senës, gjyqin gusht shtator 1120, ka bërë analizën e aktivitetit të Avni Rustemit dhe ka rritur në këtë përfundim. Në shtetet si shqiptar, Avni Rustemi shpallet i papajshëm presje, do me thënë jo vrasës. Të nderuar miq, mirëmbrëma, takohemi përsëri në Fokus. Përse nuk del përpara gjykatës Hunter Biden? Prokurorët në Delaware kanë më shumë se 2 vjet e gjysmë që kanë paraqitur evidencat, fakte tek juria e madhe dhe sipas një shkrimi në Washington Post në tetor, kanë faktet mjaftueshme për të ngritur akuzë, pra për të dalë përpara bankës të akuzuarve djali presidentit Biden. Është një çështje e thjeshtë. Hunter Biden ka spostuar me miliona e miliona dollar nga Rusia, Ukraina, Kazakistani, Kina dhe janë depozituar në SBA. Ka ngaluar pra më shumë se 2 vjet e gjysmë. Nëse duan prokurorët, mund ta mbledhin përsëri jurinë e madhe, por kjo nuk mund të bëhet pa marrë një leje, një visto nga presidenti Biden. Çfarë po ngjet? Fakt, ky është korrupsion. Media e majt, në të shumtë e kontrolluar nga lobet progresistëve demokrat, thuajse nuk shkruan, nuk flet, ose nuk bën asnjë kronik rreth korrupsionit të familjes Biden. Prokurori i përgjithshëm në Delaware është ulur mbi dosjen e madhe. And I'll submit to you that the Biden administration is a detriment to this country, to you. He has embraced the woke or berserk wing. Gjithashtu, ka akuza nga New York Post se gjigantët e teknologjisë, platformat si Twitter dhe Facebook, ka ndaluar publikimin e korrupsionit Hunterit mbasi është gjetur laptopi i tij, duke favorizuar kështu presidentin Biden. Më shumë se 50 zyrtarë të lartë të inteligjencës amerikane botuan një letër përpara zgjedhjeve, duke thënë se kjo është diçka e rrem. Të paktën ata duhet thonë më fal për këtë skandal që ka ndodhur, sepse në qoftë se do të ishte publikuar, Biden nuk do të ishte president. Trump herën e parë fitoi 63 milion vota. Herën e dytë 74 milion, por doli humbës sepse
Biden mori rreth 80-81 milion vota edhe pse gjatë gjithë fushatës qëndroi mbyllur në podrumin basementin e shtëpisë së tij. Take it and run with it. Well, I think the first thing, and I really mean this, we talked about how evil it is, how corrupt it is. I say it's the enemy of the people, and it is. And it's hard for you to know. He understands it better than anybody probably in the world, maybe me. Media e majtë së shumti në Amerikë nuk shkruan ose nuk flet për krimin e madh. Ka vrasje dhe shpesh thuhet se ata janë njerëz të smur mendor. Janë individualizuar vetëm 7 vrasje masive. Sipas Bill O'Reillyt, vitin e kaluar, me fakte, ka pasur 691 vrasje masive. Të individualizuara, vetëm 7. Për të urdhër pra krimin e madh që po rritet në SBA, sidomos në ato vende ku drejtojnë demokratët, në bashki si New Yorku, Los Angeles, Chicago dhe gjetkë. Sipas Bill O'Reillyt, çdo vrasës hyn te ana e djallit, janë djaj, sepse çdo kush në planet e di që gjithkush që vret është nga krahu djallëzor. Por amajta nuk flet. Propagandë pa skrupuj. Madje MSNBC, një degë e NBC-s, kanal kombëtar televiziv amerikan me prirje ultraliberale të majta, i jep platformën gazetarëve si një afrikano-amerikane e Reid, e cila dëshmon ignorancën e saj, por vazhdon të hedh helm urrëtie ndaj kombit vet, ndaj kombit amerikan. Joy Reid shkoi deri aty sa tha që Thanksgiving, festa e falënderimeve, nuk është ajo që ne kujtojmë. Në 1621, sipas saj, nuk ka ndodhur që indianët vendas të kenë mirëpritur dhe të kenë ndarë ushqim me kolonizatorët anglez, të cilët do të kryejnë një genocid të madh. Në fakt, historia nuk është kështu. Të ardhurit anglez kanë nënshkruar një detante me fiset indigjene vendase, me indianët, dhe kanë kaluar shumë mirë midis tyre, ndaj ka ndodhur dhe Thanksgiving. Gjenocidi ka ndodhur mbas 150 vitesh, sepse kishte nga fiset indiane që nuk e nënshkruan këtë detant dhe pati konflikte. Madje Roger Williams, i cili nuk ndjeu kënaqësi se si puritanët kishin ndërtuar koloninë e tyre, vendosi që të shkputeshin dhe të shkonin drejt Rhode Island për të ndërtuar një koloni të re, dhe kjo krye me ndihmën e indigjenëve, pra vendasve indian. Ky është fakt. Por Joy Reid, e cila vazhdon të hedh helm urrëtie, nuk di asgjë. Ignorancë skajore, dhe kjo ka çuar që në universitetet amerikane të mos mësohet historia reale dhe ka filluar një urrëtie ndaj heronjve kombëtar të këtij vendi të madh. Natyrisht që kjo pasqyrohet edhe nga disa veprime të habitshme dhe pa kuptim nga segmentet caktuara të Departamentit Amerikan të Shtetit. Skandaloze ishte flamuri gjigant në ambasadën amerikane në Kabul me ngjyrat e ylberit LGBT. Diçka që kundërshtohet shumë nga kultura e atij vendi musliman. Për ta lidhur me situatën në Shqipëri, e njëjta gjë do të ndodhte me ambasadoren Kim
e cila zgjedh një datë, 29 nëndorin, datë të paktën që ka gjysmën e shqiptarëve kundër, për të shkuar tek ato që janë quajtur rëndom si varrezat e dëshmorëve. Për të qenë të qartë dhe për dhënë fakte, komunistët e Hoxhës nuk ka qenë aleat kurrë me amerikanët. Edhe pse është dashur të shitet ideja se gjatë luftës dytë botërore ata ishin në koalicion me anglo-amerikanët, edhe kjo është një mashtrim i madh, sepse amerikanët do të largoheshin menjëherë nga Shqipëria, nuk do të njihnin Kongresin e Përmetit, vendimet e tij, dhe nuk do të njihnin qeverinë e Hoxhës. Në qoftë se ata do ta kishin pasur aleat, nuk do të ngrinin në New York Komitetin e Shqipëria e Lirë, drejtuar nga Mitat Frashëri, i cili do të helmojë me shumë gjasa prej sigurimit dhe KGB-s, dhe nuk do të kishin ndaluar Shqipërinë të bëjë antare e OKB-s deri në vitin 1955. Shqipëria nuk u ftuan në konferencën e San Franciscos, pra në ato vende që ishin antar të këtij koalicioni të madh, dhe nuk konsiderohej pra si aleat e bllokut të madh anglo-amerikan. Ky është fakt. Regjimi i Hoxhës ka qenë anti-amerikan thuajse me të njëjtat nota që është sot Irani ndaj SBA-s. Dhe gjithkush kujton media në asaj kohe, luftën e madhe ndaj imperializmit amerikan, se sa të egra ishin gjykatat shqiptare për dikë që dëgjonte një këngë amerikane, që dëgjonte zërin e Amerikës, ose që shprehte një mendim sadopak pozitiv ndaj SBA-s. Në të famshmet zbore, ku gjithkush dërgohej me detyrim, përsërin ato të magjikshme të qitje me 3 plumba në vit, përballë ushtarit shqiptar anti-imperialist dhe anti-revizionist, vendoseshin fotografit, unë bëjmën Nixon, Carter, pra armiku në real. Flite gjithmonë për flotën e 6 amerikane, sa herë që vinte në mesdhe, dhe fjalimet anti-perëndimore dhe anti-amerikane të Hoxhës shkonin deri atje sa thonin që amerikanët nuk guxojnë dot na sulmojnë sepse ne jemi vend i fortër ushtarak. Departamenti Amerikan i Shtetit njihet për kulturën ultraliberale të majt. Fakt. Nuk e di nëse do të provokonin dot qytetarin polak, hungarez apo edhe rumun, duke vendosur lule ditën simbol të atij regjimi, edhe pse maskohet me një frazë të çlirim. Në shumë vende festohet dita e marrjes së kryeqytetit, Tirana, 17 nëntori le të them, mund të ishte 5 maj, por jo 29 nëntori, që është zgjedhur pikërisht për të qenë në një datë me festën e Republikës Jugoslave, dhe aq më shumë që vetë media zyrtare e Departamentit Amerikan të Shtetit në 45-ën thoshte që dita e çlirimit nuk është data 29. Unë kam dhënë një material të marrë nga Gens Hoti, të cilin do ta jap përsëri. Shqipnia u bë independente më 29 nëntor 1912. Atëherë patriotët shqiptarë ngritën flamurin në Vlorë, shpallën independencën politike të vendit. Por në luftën e përbotshme Shqipnia u shkel prej të huajve e më vonë më 1939 u shkel prej nazifashistëve. Shqiptarët burra e gra dhanë kushtrimin e rrëmbyen armët, ashtu si e kanë pas zakon gjithmonë për të mbrojtur lirinë e vendit. Luftuan italianët e më vonë gjermanët, kuislingët, derisa e çliruan krejtësisht vendin prej këtynëve. Për çudi, çlirimi i plotë i Shqipërisë takoi pak ditë para ditës flamurit, e kështu shqiptarët e kremtuan këtë ditë madhështore me shumë gëzim. Padyshim ky është materiali më i saktë mbi datën e çlirimit të Shqipërisë, publikuar nga zyra informative e Qeverisë së Shtetit të Bashkuara të Amerikës, dhe thuaj pra që për çudi çlirimi i plotë i Shqipërisë takoi pak ditë para ditës flamurit. Pra nuk është as 29 nëntor, por dhe as data 28 nëntor 44.
Datën e saktë e japin diskutimet në plenumin e Beratit, nëntor 44, ku më datën 25 nëntor janë bërë diskutime dhe është deklaruar çlirimi plot i Shqipërisë. Kjo shikohet dhe në një libër të shqiptar-amerikanit Lek Arapi, ku pranohet se komunistët kanë gënjur 4 ditë, pra kemi të bëjmë me datën 25 nëntor 1944 si data e largimit të gjermanëve apo çlirimit. On a felony in France, he fled. He has been accused of undermining the British currency, and he's a guy who basically meddles in the affairs of countries like yours. And in the United States, he's got a battery of lawyers that protect him from any kind of indictment because he stays within what is permissible as far as his donations are concerned. And he gives away tens of millions of dollars to get far left politicians elected to various offices. Nëse ne kemi diçka për të thënë për situatën në një vend, është një rrugë ta themi, por mendoj duke pasur rrugë komunikimi te sa më shumë segmente më mirë. Duhet jetë një rregull strikt për asnjë aktivitet politik. Ikona e gazeterisë konservatore amerikane Bill O'Reilly në 2 pjesë ekskluzive për Fokus është ndalur tek ajo që po ndodh me politikën amerikane, me Trump. Ç'po ngjet me Trump? Përse nuk është ai i qartë siç ka qenë një vit më parë kur O'Reilly pati turin historik me të, apo 4 vjet më parë kur habiti të gjithë me fushatën e tij spektakolare. In very complicated states like Pennsylvania and Michigan and states not friendly to him. Now he's got competition, which he never had before, with Governor DeSantis of Florida, who wants to be president as well. Spektakolare. Ka humbur 2 herë, ka humbur zgjedhjet e mes mandatit, humbi si president, por O'Reilly thotë që shanset janë që ai të fitojë përsëri. Por ideja është kjo që me gjestet antisemitiste, me drekat e darkat, me ekstremin e djathtë, Trump po krijon një problem të madh tek e djathta amerikane, por media e majt vazhdon të thonë se ai ka vdekur politikisht. Në fakt, nuk është as pak të vërtet, sepse 80% e Partisë Republikane mbështesin Trump. Çdo të ngjas në këtë përplasje të presidentit Trump me Mitch McConnell, me establishmentin e vjetër, dhe a mundet ai të marrë nga shtresa e independentëve, dhe ky është problemi i madh. Edhe një herë Bill O'Reilly për të kthyer edhe një herë atë tur historik me Trumpin, dhe që atëherë për të evidentuar administratën Trump dhe administratën Biden. O'Reilly thotë se administrata Biden dhe Trump janë në një opozit aq shumë të madhe, më shumë se kur. Ka drejt. This is the kind of stuff that Trump would be formulating on a number of fronts. On the border, on violent crime, on the economy, on inflation, on Putin. It's endless. It's endless. The Trump administration and the Biden administration could not be more opposite. Okay, and I'll submit to you that the Biden administration is a detriment to this country, to you and me. I can predict with certainty about the media. I can't predict the political nature of this because I don't know how bad things are going to get in America. They're going to get bad, but I don't know how bad. And I don't know the relationship between DeSantis and Trump. If they go at each other in mutual destruction, the Democrats win. And I'm sure of that. So that's where we are
today. Did the DOD go to Pelosi? Yeah, he did. And they turned Chris Miller, who was a great guy and did a great job. He went to them. I didn't do it as an order. I did it as a suggestion. Because remember, they run the police. Right, in the district. Pelosi and Schumer run that whole So do you? operation. So a lot of people don't know this. They don't like to report it. So they went there. They recommended that I said, only because I knew the size of this crowd was going to be enormous. What you see there was, again, a very small number of people relative to the people that heard the speeches and went home. And I said 10,000 people. And Nancy Pelosi turned it down. Did you ever ask her why? Did you ever find No, out? I didn't ask her why. Okay. She'd give next you time the I wrong talk to her, answer. I'll ask It'd be her. a good thing next time you talk to her. Ask. Right. Anybody want to ask her why? But you don't hear that. I mean, I'll bet you most of the people in this audience have never heard that before. So I recommended 10, but I said do whatever they want. They're running the Capitol. They know what they're doing. Gage. Nga pas, vin kukullat e tij, Gramos Pashko dhe Blendi Gonxhi. Saying, but I don't feel America right now is great. I don't feel it, and neither does anybody in this audience feel it. We're all embarrassed, Bill. We're embarrassed by what happened, whether it's at the borders or Afghanistan. And as bad as the borders are, I think the single most damaging, most embarrassing moment in the history of our country was when we fled Afghanistan, the way we got out. Not getting out. We should have gotten out with strength and dignity. And we got out like, I won't say it, we got out in a way that should never, ever happen to this country again. But every one of those leaders that you're asking about, every one of them is watching that. Okay. And they no longer respect our country. So I'm trying to assess Putin and Xi. Who between the two is a bigger threat to America? When you have nuclear, everybody's a threat. That's why I ended the Iran nuclear deal, because Iran was a threat. And I think they're going to give it back to them, which is not even believable. And if they do, Israel may not exist for very long, because that's what they have in mind. You can never do that. But I think when you have nuclear weapons, it's a different ballgame. There's two individuals who can order the nuclear weapons. Let me tell you about both. I know both of them even better than I know you, and I know you pretty well, but I know both of them even better. I would say this, both very, very strategic, very, very smart. They both love their countries. They really do. They love their countries. They were afraid of this country, of our country. They're no longer afraid. They have no fear of our country anymore. They have no fear because of the leadership. A year ago, they had tremendous respect and fear, whatever you want to call it. Today, they have none. I think they're both at the top of their game. Our gentleman is not at the top of his game, but most importantly, I'm not sure he ever was. If you look back at his record, if you look back at the decisions he's made over a 40-year period, he has never been at the top of his game. We'll get to him. I saw you last history tour with Vet ju patët turin historik me presidentin Trump. A ishte kjo një përvojë e mirë. Turi historik pra. Po. Ishte një përvojë e madhe, e pabesueshme. Ne mbushëm 4 arena nga 50.000 vet, të gjithë tifozë të Trump. Por nuk ishte problem për mua, sepse doja historinë çfarë bëri administrata e tij. Nuk folëm për zgjedhjet, nuk folëm për 6 janarin, ose folëm pak për 6 janarin, por jo politikisht. To the extent that it was political. It was just fact after fact after Vetëm fact fakte. after fact. Mësim, We learned çfarë in those bëri shows a Trump tremendous dhe si e amount bëri. of what President Trump did while he was in office and how he did it. And the people that Njerëzit came and spent që a lot of paguan money shumë for për the biletat tickets, ishin të they were lumtur. all very, very happy with the presentations. China has a massive military. I did ask this question to Putin, because Putin is an interesting guy, but he's a little bit, he loves comedy, believe it or not, and he loves sarcasm. And usually I'd ask him about a question, and he'd say things like, oh, they're sort of like nothing. I asked him about China,
And he was very serious. He said, exact words, they are a great and powerful force. They are a powerful, powerful nation. There was no smiling. There was no anything. There was no anything. How do we fix journalism in this country? Take it and run with it. Well, I think the first thing, and I really mean this, we talked about how evil it is, how corrupt it is. I say it's the enemy of the people, and it is. And it's hard for you to know. He understands it better than anybody probably in the world, maybe me. But you know what? When you know, like, a subject really well and you're part of the story, if you're a carpenter, if you're an electrician, if you're a Wall Street guy, if you're whatever, you don't know if the story's like correct or not correct. So you're reading something and you assume it's correct. We took the ratings of the press from very high to, I think it's lower now than Congress, if you can believe that, okay? But the way, I think the only way you're going to fix it is you have to do something about the libel laws. Our country has been run by fools and idiots for a long time. And we just can't let that happen anymore. And then we have an election that was a disgrace. And now we have people that are destroying our country. Our country is being destroyed before your very eyes. Our country is being destroyed with millions of people coming in, with a military that's not allowed to do what they do, which is ideally nothing. You know, when you have a really strong military, you're not going to have to use it. When you have a weak military, that's when you're going to have to use it. But our military was so strong, Bill, so powerful, nobody would have played games. And in one horrible day in Afghanistan, the whole world no longer respects our military and no longer respects our country. But we can turn that around, make America great again.